U hap kapitulli i tretë për Serbinë. Serbia është kandidat që nga viti 2012. Në qoftë se i hapen dyert, i përshpejtohet procesi i Serbisë. Në marrëveshjen planin franko-gjerman, ky doli dhe ky tha edhe një gjë tjetër, jo vetëm formimin e qeverisë, por detyrimin për të zbatuar do obligimet që kemi marrë në marrëveshjen e Ohrit, ku hyn edhe plani. Dhe çka ka tjetër në atë plan? Dhe për 10 vite Serbia nuk detyrohet në dy çështje: ta njoh Kosovën dhe të ndryshoj kushtetutën, ta heq nga kushtetuta. Mbetet vetëm kushti i tretë i artikullit 35 të Bashkimit Evropian, që është normalizimi i raporteve e që lidhet me implementimin e 39 marrëveshjeve teknike. Kurse këto dyja për 10 vite është i liruar. Çka nëse brenda 10 vjeçarit i hapet mundësia Serbisë, me qenë se hapen kapitullin e tretë, i hapet mundësia për integrim BE. Si do të integrohet? Me Kosovën pjesë të kushtetutës apo si? Pra, politika, diplomacia gjermane lexohet mes rreshtave si një përkrahje dhe një qëndrim i butë në raport me Serbinë, duke e ruajtur interesin e saj strategjik ekonomik në raport me Rusinë. E i dini, për shkak të ngrohjes, gasit e tjera tjera. Në fakt, zoti Berisha, cilat do të ishin më tej pasojat nëse Glauk Konjufca nuk arrin të sigurojë 61 vota brenda afatit kushtetues që është vendosur si në planin kushtetues, po ashtu edhe në atë diplomatik? Tani, shife, veç kanë, unë sa parë sot, sjellje, deklarata, krejt, dhe nuk ka vështirë të lexohen, këtu veç kemi hy në fushatë zgjedhore. Faza e parë e fushatës zgjedhore, normal, ju e dini nga praktikat e mëhershme, fillojnë në kuvend, në institucionet të qeverisë, duke zhvilluar propagandën e identifikimit kush janë bllokuesit dhe armiqtë e popullit dhe të kombit dhe të shtetit, edhe duke i barazuar pastaj me listën serbe, me Vučićin e me Serbinë, që s'ka sens, sepse aty hyjnë edhe une. E une kam dëshmuar, kur tham une, identifikoj krejt personat që janë kategorisë njëjtë, familjes njëjtë politike, që lidhemi me luftën, me lirinë, me sakrificën për me bë këtë shtet që kemi sot. Por, tani është e faza e mobilizimit të masave përmes politikave demagogjike dhe këtyre deklaratave të karakterit, mentalitetit monist dhe të logjikës të komiteteve. Pra, unë e sjell buxhetin në parlament, ju duhet ta votoni. Jo, mër zotni, se është pluralizëm, dhe kur si ke votat, nuk është më arroganca numrat, mekanizmi i demokracisë, por është kompromisi. Duhet ulesh me partitë politike, të merresh vesh, unë i kam 56 vota sa i ka, po si kam edhe kaq që më duhen për kalim të buxhetit. Cila parti më jep dhe partia t'i ve kushtet, sepse votuesi vërtet ne ka obliguar të jemi në kuvend, por votuesi na ka obliguar të mbrojmë frymën politike gjitha dimensioneve të partisë që ai e ka votuar. Për ndryshe e kish votuar Lëvizjen Vetëvendosje. Prandaj, kjo logjika se ne sjellim kuvend, jeni detyruar me votu, kjo nuk funksionon në Kosovë. Ka dështu komunizmi, edhe pse këta janë pjellë neokomuniste, këta pretendojnë me instalu këtë autokraci e diktaturë, por nuk rritet në Kosovë. Ne jemi ata që kemi iniciuar shkatërrimin e komunizmit jugosllav në 81-ën dhe nuk është nalë më derisa është rrënuar në 90-ën. Prandaj nuk ecë këtu. Pa marrë se kemi këso mbetjesh ende të jugonostalgjikësh dhe që ndrojnë apet Republikën e tretë në kuadër të një afërsie me Serbinë, po nuk do të ndodhë kjo. Kështu që faza e fushatës elektorale ka fituar fillu në institucione, në orën 2 do të jetë seanca ku marrin pjesë edhe partitë spektrit tjetër politik tani, dhe aty do ta shohin, a do ta kenë votën për mandatarin e dytë. Unë nuk pres që të ketë votë, vota për çfarë do mandatari nga Lëvizja Vetëvendosje është votë për zhbërjen kushtetuese edhe institucionale të Kosovës. 2, është votë kundër gjeostrategjisë amerikane në rajon dhe qëndrimeve të qarta dhe të prera, se me këtë lider dhe me këtë subjekt politik nuk mund të ecim përpara, nuk mund të kemi partneritet, nuk kanë kredibilitet, s'janë përshtatshëm. As për interesat amerikane, as tonat nacionale. Kështu që çdo votë për te, për mua është një votë edhe kundër bashkëpunimit strategjik, aleancës strategjike që kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si rrjedhoj, pres se s'do të ketë qeveri dhe nuk kemi alternativë tjetër vetëm me shku në zgjedhje, sepse kjo strukturë politike që sot është në qeveri, në parlament, është e delegjitimuar edhe me shkeljet kushtetutës në çdo aktgjykim i cili nuk është implementu, por këta janë mbrojt me masë kushtetuese deputetët që të mos jenë shkelje kushtetutës dhe me vendimin e Gjykatës Supreme ndaj këtyre që luajnë rolin e qeveritarëve kujdestar, këta janë të delegjitimuar. Dhe këta vendi duhet të shkojnë në zgjedhje, të zgjedhë një strukturë legjitime në të ardhmen, nëse do të mund të bëhen zgjedhje, nëse më pyet, a janë zgjidhje zgjedhjet, prapë po ta them, do ta përsërisin të njëjtin defekt. Pse? Jo pse duan njerëzit ndoshta, se ambiciet për të qenë ku ta di unë për të marrë pushtetin janë normale në politikë, që kjo garë. Por sistemi zgjedhor është defekt. Sistemi zgjedhor i Kosovës gjeneron në vazhdimësi krizë dhe do të gjenerojë edhe tutje. Tani gjoja me një reformë të vogël është bërë edhe më i dëmshëm për sistemin politik dhe stabilitetin politik. Prandaj do të gjenerojë vazhdimësi. Çfarë do të ndodhë nëse kjo krizë politike do të vazhdojë, zoti Berisha? Edhe një herë? Çfarë do të ndodhë nëse kjo krizë politike do të vazhdojë ende? Shife, ne jemi shtet që vërtet në vitin 12 u hoq ajo mbikëqyrja ndërkombëtare e pavarësisë. Por mos të harrojmë se kemi një zyre që quhet e UNMIK-ut, që është me mandat të Kombeve të Bashkuara, dhe mos të harrojmë se në Kartën e Kombeve të Bashkuara ka një institut juridik që thotë është R2P, Right to Protect. Dhe shumë lehtë mund të merret veç një vendim, kaq nevojitet një inicim nga dikush, në qoftë shtet aleat, po edhe shtet jo aleat, se ky komunitet nuk arrin të mbajë institucionet dhe një shtet funksional institucional, dhe duhet right to protect, të ndërhyet dhe të vendoset edhe një herë një administratë derisa të përgatitet një kontingjent politik i cili mund ta marrë mandatin qeverisës siç e kemi marrë pas heqjes mbikëqyrjes pas pavarësisë, domethënë 12-ën, në 14-ën përfundimisht s'ka pas më asnjë ingerencë të mbikëqyrjes. E qartë. Mirë, zoti Berisha, për ta mbyllur pyetja e fundit, si interpretohet fakti që Kosova, edhe pse cilësohet si një simbol i demokracisë, po qëndron 8 muaj pa qeveri funksionale dhe nga ana tjetër a e dëmton kjo imazhin e shtetit në gjithë arenën ndërkombëtare? E kam thënë në foltoren e kuvendit, po e përsëris me përgjegjësi dhe atje kam marrë përgjegjësi në foltoren e kuvendit, se kjo strukturë politike është e sponsorizuar nga jashtë me mision zhbërjen kushtetuese të shtetit Kosovës. Çdo veprim politik, gjeni një emision një orësh, do t'i hyjmë analizë për analizë, veprim për veprim, me fakte mbështetësi minimale, 3 e më shumë fakte, se çdo veprim i tyre ka qëllimin e zhbërjes dhe defunksionalizimit, zhbërjes kushtetuese, defunksionalizimit kushtetues të shtetit Kosovës. Veç shifne sot temat demagogjiken, se kanë marrë çështjen e buxhetit 26, çështjen e buxhetimit të RTK-s, çështjen e zgjedhjes kryetarit dhe i kanë mbledhur gjithë në një seancë. Pse? Grumbullimin e temave për të krijuar presionin tek opozita dhe për të krijuar presionin tek qytetarët, se këto janë temat ngushme dhe këtu do të bëhen. Ja po ja u them dy sqarime të lehta. Buxheti, ligji i buxhetit lejon financimin muaj për muaj të muajve të ardhshëm, pra me një 12 një bjen, por që nuk të i kalon shumën e vitit paraprak. Pra, nëse kanë qenë 2 milion, po supozoj në janar, 2 milion duhet me qitë edhe në janarin e ardhshëm. Një, kjo lejohet edhe deri në prill. Nuk ka krizë. Nuk është mirë, por nuk ka krizë. Dy, financimi i punëtorëve të RTK-s, sepse aty zhvillohet propaganda. Buxheti i RTK-s është në kuadër të buxhetit të Kuvendit të Kosovës. Çdo ndarje buxhetore, se atje bëhet subvencionimi çdo 3 mujor. Çdo kalim i buxhetit për punëtorët e RTK-s bëhet me një nënshkrim të sekretarit permanent të kryesisë së Kuvendit, të Kuvendit. Nuk ka nevojë asnjë procedurë. Është e vërtetë se duhet miratohet një raport i drejtorit përgjithshëm të RTK-s dhe Komisioni për Buxhet edhe për Media e sjellin një propozim të kërkesën për ndarje buxhetore. Por kjo është vetëm një hap i cili nuk e cenon ligjshmërinë e ndarjes së buxhetit për nevojat e punëtorëve të RTK-s. Gjithçka është spekulim për të krijuar krizë, për të mobilizuar masat, se na jemi ata që po dojmë me majtë me bo shtet, e këta janë pengues bashkë me Listë Serbe dhe me Vučićin atje në Beograd. Kjo është logjika e tyre dhe këta kanë me vazhdu kështu derisa ta zhbëjnë në aspekt social, ekonomik, politik, infrastrukturor, diplomatik, negociata shtetin e Kosovës dhe drejt atij drejtimi po shkojnë. Kam shpresë madhe se një Shtetet e Bashkuara si aleat që e kanë mandatin të na mbështesin, dy Tirana që e ka detyrim kushtetues për kujdeset për mos me humb territore me marrëveshje ndërkombëtare, edhe në qoftë ai i Kosovës, dhe tre qytetarët e Kosovës e kanë në dorë ta shpëtojnë Kosovën nga kjo strukturë politike që e ka stërkeq çdo aspekt. E qartë. Mirë, zoti Berisha, ju falenderoj shumë për të gjitha informacionet, jemi në fund. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë, të nderuar teleshikues, ishim me zotin Hisen Berisha, po e mbyllim këtu për ditën e sotme, bashkë do të shihemi sërish në aktualitetin e radhës. Thank you.